Zonja dhe zotrin, do të zhvendosemi në hapsirën e intervistës për të folur për dy tema të rëndësishme, siç është festa e flamurit, por gjithashtu edhe për koalicionin e ri në Gjermani dhe ndikimet që ai mund të ketë në rangun e Bashkimit Evropian, por dhe politikën ballkanike. Gjermania është me të vërtetë një vend të jetë i rëndësishëm dhe një motor i rëndësishëm ekonomik dhe politik për Evropën dhe më gjerë. Të ftuar në studio për të folur për këto dy tema kam kolegun gazetarin Armand Plaka. Zoti Plaka, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po e ndiqnim pak më herët të dy së bashku me dhjetra shqiptar të Kosovës që vinë drejt Vlorës për festën e flamurit dhe me dhjetra apo qindra shqiptar të tjerë të Shqipërisë që shkojnë në Prizren, qytetin historik që bart simbolikën e bashkimit të trojeve shqiptare. Jemi në 109 vjet pavarësi të shtetit shqiptar, një shekull e pak. Zoti Plaka, çfarë shkoi keq që kemi ritme të larta emigracioni, një institucione të dobta dhe jo aq demokratike. Domethënë të ndalemi tek e keqja njëherë që ta zgjidhim se të mirat i dim. Sigurisht që këto që përmendët ju janë vetëm disa nga ajo që mund quhet bilanci i 109 vjetëve pavarësi të shtetit shqiptar. E i asaj që duhet ishte më këmbje e vërtet kombëtare, por nuk kemi, mendoj, dhe shumë arsye për t'u qarë në thojza, në kuptimin në raport me mundësit dhe rrethanat historike që na janë krijuar, për te asaj që ne mendojmë për dështimet tona, sigurisht mendojmë ndoshta për ditë për to, por këto kanë qenë, le të themi, edhe fatet e parashkruara, apo rruga në cilën fatkeqësisht ju caktua me të padrejtë kombit shqiptar, që nga themelimi i tij në vitin 1912, pra nuk pati dot një ditë qetësi që nga dita e pavarësisë, sidomos vitet e para, 10 vjet që i parë ka qenë shumë problematik, por vetë baballarët e kombit nuk do ta besonin se të merre edhe probleme të tjera edhe më të mëdha do përjetonin në dekadat e mëtejshme. Gjermanat kanë qenë interesant, gjermanikët le të themi, në themelimin e katedrave të albanologjisë dhe një ndim të madhe për pavarësinë e Shqipërisë. Si e shihni këtë ndim? Sigurisht që është një fakt tashmë i njohur, kontributi i asaj që quhet hapësira gjermanike në lidhje me studimet shqiptare, në tërësi dhe sidomos për albanologjinë, nuk është e rastit që pikërisht ekspertët më të mirë, studiosit më të mirë të kësaj fushë, u gjenden të paktën në 200 vitet e fundit brenda sinoreve të kësaj hapësire, por nuk duhet mohuar sigurisht edhe hapësira rreth e rrotull, për aq sa mundësi e kanë pasur. Nga ana tjetër duhet cilësuar, pak duhet saktësuar se vërtet themi hapësira gjermanike, po është kryesisht le të themi ish perandoria austro-hungareze, ndoshta me distancë në krahasim me pjesën veriore që i korrespondon pjesa ku u bë, domethënë, Gjermania e sotme pra. Megjithatë, në terma të përgjithshëm, pra ne duhet të jemi falënderues, jo vetëm për jehonën që ato i kanë bërë hapësirës shqiptare, studimet apo thellimin e guvat e errta të asaj të albanologjisë, jo vetëm në disiplinave të tjera të afërta, të cilat na kanë mundësuar ne të çajmë në botën perëndimore përmes zërit të hapësirës gjermanike. Do të ja ndaleshim pikërisht te këto studimet albanologjike. Kishim ditën e djeshme një mbledhje të përbashkët qeverisë së Shqipërisë dhe qeverisë së Kosovës, ku miratua një abetare e përbashkët. Ju jeni studiues i gjuhës dhe përkthyes nga gjermanishtja dhe gjuhët të tjera. Çfarë po ndodh me Shqipen? Janë të ndërlidhura katedrat e albanologjisë Shqipëri-Kosovë, Maqedonia e Veriut, janë të ndërlidhura studimet mbi gjuhësinë, standardi duhet të ketë në një kongres tjetër. Çfarë po ndodh me gjuhësinë, me gjuhën? Nëse do të merrim shembullin e Gjermanisë në mënyrë periodike, mblidhen në hapësirën gjermanike, kryesisht në Vjenë, po edhe në hapësirën mes dy shteteve gjermane, pra ato që quhen përfaqësues të ishujve të gjuhësor, pra të gjermanishtes. Mund gjesh përfaqësues edhe nga letemi republikat ish sovjetike të atëzisë qëndrore, ku gjenden disa koloni të gjermanve, të cilët në mënyrë periodike, pra çdo 10 vjet apo varet se si vendosin, mblidhen për të rrahur mendime, korrigjuar çfarë ka për të korrigjuar dhe për të marrë dhe sigurisht vendime në fund. Kemi 30 vjet që themi kontestojmë apo i përkrajmë vendimet e Kongresit të 72-shit, dhe nga ana tjetër nuk jemi në gjendje të zhvillojmë një kongres që fundi fundit të
të marrim një vendim i cili mendoj që do t'i vinte një herë mirë pikat mbi i, sepse s'mund të mohojmë se gjatë tyre 30 vjetë ka pasur shumë zhvillime, s'mund të mohojmë nga ana tjetër ndërhyrjen e politikës si në çdo fush në atë kohë, pra gjatë diktaturës në çështjet e gjuhësisë apo të standardizimit, por nga ana tjetër nuk mund të mohojmë përpjekjen e gjithë atij brezi gjuhëtarësh apo kontributorësh, të cilët me synime shumë të mira, qoftë te apo ande e kufirit, ishin për një gjuhë të standardizuar, e cila në vetvete pra sigurisht përbën një hap apo një vendim shumë pozitiv. Por ka ardhur koha, them, që të gjejmë konsensusin dhe të organizojmë një kongres të ri gjuhësor, të çliruar tashmë nga diktatura, nga shablonet, nga çdo gjë tjetër e cila e pamundësonte rrugtimin e të gjithë kahjeve dhe kontributeve të njerëzve, po edhe zonave apo krahinave të Shqipërisë, për të arritur pra në një përfundim sa më të balancuar dhe të vlefshëm. Gjuha shqipe është e lashtë, e bukur, përkthen mirë, nga çdo lloj gjuhe ka leksikun e saj. Por një pyetje që e bëjmë rrallë faktikisht është sa përkthejmë ne nga shqipja në gjuhën e huaj. Përveç faktit që ne duhet të konsumojmë shumë se çfarë del nga vendet e mëdha, sa çojmë ne tek këto lloj vendesh me përkthimet tona? Është pyetje me vende dhe madje më në përmendje tashmë një intervistë para ndoshta 2 dekadave, shumë vite më parë pra, e të ndirit Robert Elsi, i cili e vinte në duke, pikërisht problem, një lloj disbalance shumë e madhe, e cila në një farë mënyrë është logjike, sepse ne jemi një kombi i vogël, një gjuhë e vogël, e cila do përfithi kulturat e mëdha, sigurisht nëpërmjet përkthimeve, pra nga gjuhët e mëdha, dhe s'mund të jetë e barabartë, pra ky raport. Por nga ana tjetër, prekosh është vënë alarmi për cilësinë e përkthimeve, apo një kahje shumë të disbalancuar midis prurjeve dhe dërgesave. Pra, nga ana tjetër, kjo lidhet sigurisht edhe me cilësinë e letërsisë tonë, po edhe të fushave tjera, pamundësinë për të cilë diçka, për cilën bota do të ishte interesuar, pra do të jemi vërtet, ndoshta jemi krenar për disa prurje të vogla, po kemi mbetur, gjithë problemi është që kemi mbetur pothuajse në vend dhe nuk po ka prurje të reja, si për përcjellje. Nga ana tjetër, sigurisht me që e prek edhe problemin e përkthyes, dhe ky ka qenë një problem i vazhdueshëm, në fakt është vënë. Kam pasur rastin të shoh disa, me që merrem me historinë, dokumenta, debate të viteve 80 midis disa figurave shumë të njohura, akademisë shkencave apo edhe të botës letrave në atë kohë, të cilët ngrinin alarmin e cilësisë së përkthimeve dhe tentonin pra që këtë punë ta zgjidhin në mënyrë afatgjatë. Mi po duket se me ardhjen e demokracisë bashkë me lirinë ka ardhur liria për të dëmtuar, pra gjithkush është i lirë të aq më tepër pastaj me futjen e teknologjisë, rrjeteve sociale etj. Pra në duke një mundësi shumë e madhe për të shprehur, por nga ana tjetër kjo ka shkuar gjithnjë në kurriz të cilësisë. Bashkëshorti i ambasadore suedeze në vendin ton para pak javësh faktikisht kur po ndaheshin shumet Nobel tha një gjë shumë interesante. Tha se Ismail Kadareja është shkrimtar shumë i madh, Shqipëria ka shkrimtar shumë të mëdhenj, por tha Shqipërisë ta i mungon tha një Jusuf Vrion që ta paraqesi në botën e letrave jashtë. Sa dakord bini me këtë deklaratë tijen? Më duket për te një lloj vlerësimi deri diku emocional, ndoshta për shkak të asaj që zonja ambasadore ka lexuar, por në termat përgjithshëm përkon, sepse ai do vijojë të mbetet maja e përkthimit letrar dhe jo vetëm. Një nga njohësit më të mirë të frëngjishtes, se apo njohësit më të mirë të një gjuhë të huaj në Shqipëri, i cili fatkesish jetoj në atë periull, por që fatmirësish, do me thënë, për te i kësaj, në la vepra të tila, cilat mund të shërbejnë tashmë si etalon për punën e gjithë përkthyesve. Edhe një pyetje sa i përket te takimit të dy qeverive shqiptare. Në gjykimin tuaj, rrugtimi i Shqipërisë dhe i Kosovës do të jetë ka një integrimi dhe bashkimi midis dy vendeve që të ketë një dinamik më të madhe ndër shqiptare.
apo do të ecim në rrugë të veçuara, si e sheti 10 apo 20 vjet më pas situatën? Në fakt, edhe unë e shoh si një udhtim pa ndalje tashmë të trenin e bashkimit të shqiptarëve. Por nuk është kjo që më bën më shumë optimist. Kam qenë gjithmonë partizan i asaj që të dy shtetet do të ecin në mënyrë të pavarur dhe është fat edhe kjo në fakt, sepse mendojmë se çhoqi Kosova deri në pavarësinë e saj. Nëse dy shtetet ecin në mënyrë të pavarur duke sjell vërtet vlera në kahjen e dur, bashkimi është thjesht pastaj një do mbetet një formalitet, një ëndër që nuk do zgjas shumë të përmbushet. Por sikurse thash, duhet vazhdojmë rrugëtimin, kemi shumë për të gjatë rrugës tonë, të dy shtetet kanë probleme prapë, të kuptohet me ato që mund quhet shteti i drejtës, me ekonominë e tjera sfida të tjera mallore, të cilat duket sikur e fokusojmë pak këtë temë dhe do vijoj kjo të mbetet thjesht një retorik joshse nga politikanët e dy krave, shpeshherë për të mbyllur sytë para problemeve të tjera. E kuptoj. Zoti Plaka, do doja të taleshim tek zhvillimet politike në Gjermani. Do të kemi një kancelar të ri, Olaf Scholz, dhe një koalicion të ri. Nga kush apo nga cilat subjekte politike përbëhet ky koalicion i ri? Tashmë ka dy ditë që është vendosur me anë një marrëveshje fikse të atyre që quhen partner në koalicionin e ri federal gjerman, i revizuar në fakt kohë më parë, kemi gati 2 muaj larg që na ndajnë nga zgjedhjet e fundit parlamentare në Gjermani ato shtatorit pra, ku asnjëra nga partitë nuk arriti të merrte një shumicë të qartë, ajsa ta kishte të sigurt të ardhmen e saj politike në kuptimin e formimit të koalicionit apo të qeverisjes. U duk se për një moment caktuar SPD-ja dhe CDU-ja ishin aq afër sa që mund të joshtin të dy partnerët e rinj që dolën, të fakt duhet të them, ishte dolën shumë krenar nga zgjedhjet e fundit, dhe kam fjalën për liberalët e rinj të Christian Linderit apo establishmentit të ri të liberalëve dhe të gjelbrit, të cilët me populizmin e tyre ndoshta me atë figurën që i karakterizon për herë me atë luftën e fortë për çështjet e mjedisit dhe të migracionit dhe çështje të tjera, u bën shumë interesant, u bën shumë joshës për të dy partitë mëdha, të cilët u pa që jo vetëm që të vetme nuk mund të qeverisnin dot, por nuk ishte e udhës më, edhe pothuajse mezi arrinin shifrat të bënin sërish një koalicion të madh. Kështu që një moment u pa sikur të dyja mundësitë, të dyja koalicionet ishin me shumë gjasa, pra ai midis CDU-s, liberalëve dhe të gjelbërve, por sigurisht porcioni i pikëve ishte shumë më i madh dhe mbështetja e publikut duket se ishte shumë më e madhe për ato që quhet Ampel koalicion në Gjermani ose koalicioni i semaforit midis socialdemokratëve të gjelbërve dhe Christian, më falni, dhe liberalëve të rinj. E mira në këtë rast është që u bajt jashtë sepse edhe nuk mundi. Po edhe për shkaqet që ishin shpjeguar më parë, përfshira në koalicion e asaj që quhet Dilinke apo e majta trashëgimtare ish partisë socialiste të bashkuara apo komunistëve në ish Republikën Demokratike Gjermane. Pra, unë mendoj që në tërësi është një lajm i mirë, madje po të shohësh me vëmendje pikat kryesore të marrëveshjes së koalicionit, kemi arsye për të gëzuar sepse roli i Gjermanisë do shihet në rritje, këmbgulja e saj. Vetë gjermanët duket se do kenë ca përfitime në aspektin ekonomik, për shembull një pikë vogël po përmend. U arrit të miratoi kërkesa e hershme e socialdemokratëve për rritjen e asaj që quhet niveli minimal i rrogës, ku ndrejt disa koncesioneve që ato dhanë për partnerët që mendohen si të djathtë, të liberal, ndërkohë që të gjelbërit këtë rallë përveç politikave të mjedisit atyre pjesërisht edhe ekonomike, pra se ndërthuren, do të marrin dhe portofolin e rëndësishëm të ministrisë jashtme, e cila do kryesohet nga bashkëkryetarja e të gjelbërve, zonja Annalena Baerbock. Nëse i thirrim memorës historike dhe shkojmë 20 vjet në kohë,
Kur ishte lufta e Kosovës, këtë portofole kryesonte sërish një nga ikonat e të gjelbërve gjermanë, Joshka Fischer, i cili për kundrejt ndoshta edhe vetë antarëve të partisë të tij mori një rol primar, u pozicionuar në krah të zonjës Madeleine Albright gjatë bombardimeve të NATO-s në ish Jugosllavi. Zoti Plaka, edhe një pyetje tjetër, a e shihni zonjën Merkel si me aftësitë e saj të rralla politike si negociatore e shkëlqyeshme? Në sondazhet e fundit del më lart se të gjithë presidentët e tjerë, më lart se Putini, më lart se Bideni, më lart se Trumpi, ka përballuar sfida të jashtëzakonshme në Gjermani. A e shihni që i ka dhënë fund karrierës politike apo e shihni ndonjë tjetër në OKB, në Bashkimin Evropian apo në ndonjë post, le të themi, ambasadore ndërkombëtare për çështjet e klimës, a diçka e atill? Sigurisht se rruga është e hapur për gjitha këto që thatë ju, po unë do ta shihja më mirë rolin e saj, nëse ai do vazhdonte, pra do vendoste të vijonte me karrierë politike apo të jepte kontribute. Me një lloj prej sigurisht seniori politik dhe më e mira do ishte mund ta shihja me shumë kënaqësi, pra si sekretare përgjithshme OKB-s apo në një rol shumë specifik në Bruksel. Po me çkemi dekriptuar, pra dëshirat e saj janë që ajo fillimisht të tërhiqet në qetësi dhe pastaj të shohim nëse do kemi një rikthim apo jo. Zoti Plaka, ishte kënaqësi që të kisha në studio. Faleminderit. Zonja dhe zotrinj, ishim në këtë hapësirë interviste me kolegun Armand Plaka, ku ndalem tek zhvillimet në vend, por edhe sa i përket koalicionit të ri në Gjermani. Unë ju falenderoj për vëmendjen bashkë. Miropafshim.